Që da dizë. Gjithë të mabete në zë gjerë libi. Jo, mërë se Roza të flejtë, po, që a fotë kohë. Ne, di më zëmë, se bisha ka, po. Roza flejnë. Bisha ka. Gjithë të mabete i kënë libi njësë. 1, 2, 3, 4, Romeo tha kësho, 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 Romeo me ndonë kësho. Jo, unë jam e shoqin ti me erdi, se së rritë do të panit e klabi jo, na kupton. E diti. A, bardë do me hyti? Bardi di rrit. Do me hyti në grupin tan. Dhe të dyja me. Që është kjo rekrutim? Jo, është vetëm në të dyja. Grup është vetëm për momentin. Kanë marrë makinën time këtu. Është vetëm Heidi dhe unë. Do hysh ti? Nuk është pjesë. S'do futet Romeo. Do ti me hy. Po desh ti kur dush. S'ka gjë. Kur se ti. Foto s'kemë rekrutim. Jo pranim rekrutim. Okej. Rekrutim direkt. A do një ju me i te grupi jam dhe i Romeo? Jo! Po ky po vdes... Me ty ve, qas po, po me Romeo një. Po vdes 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 Se ti nuk po bezhur, ma e kishte me ata delti, po ti shumë. Jo, se të nga caron, nga tha dhe ne, nga tha dhe ne. Sa nerva ke, kur do shkojmë tani të Fationit dhe më, që ke më do shërë ti, apo do me ka prime? Do me ka prime-in. Do me ka prime-in? Ai, do me ka prime-in, normal. Po ai, shdo natë nga shkataron. Di që me gozën, sa deka. Që po të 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 Skandal. Se që po dhëm dhe gazi, ja kut, këshu nga një gazi. Me, të më beti me Graciano. Bon, këto një tip skeme që të zisë që ndjoja me, me ndoj unë. Mm. Se, se unë aty në se, për tamë tre budal hiqe dhe u këthim pra. Gazi, unë nuk i sigur jam atë me Graciano, kuptu, unë do mbroj Graciano, da, po. Së kuptu fare. Po jam rekord. Kuptu edhe. Skema të s'kam fillon akoma, kuptu. Në su kuptu fare, nuk u kuptu. E, ja, keni një strategi? Po, zëmë, se që kondi neve... Unë me Franqin, po. Ne jemi tu qesh, qesh. Bile, ne, në vërtit është që njifshim nga jashtë, i thashmë, fra, hyj muj më vonë që të... Po, edhe po të marrë të shërri. Edhe bo këtë, ti, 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 ti. Edhe ju me ndoni që po talen, por faktikisht... Bardi ka strategji në vërtet. Në bardë, fajt e dritë, me i thekë Graciano Zola, bre gabim për në minimi. I thekë Graciano Zola, bre gabim për në minimi. Jo. Dici po ma thonë që gjithë dhe blagë. Jo, jo, kur. Jo, valla kur se sigur çaj kanë thënë për vërtet. Ja. Kur si kum thon. Ça ça? Keni ftohtë. E di e pla. Jo, jemi shumë mirë valla. Jemi mega mirë. Ai e din vetë që është gabim. Pastaj ky krevat jot që ka fantastik, ajo më shiron. Si bojnë. Po më shiron ka shumë krevat jot. Me thon aty me orë të tjerë. Shumë mirë. Ja zakonisht shumë. Argendi. Jo. Është një rjonë. Një që do bëjë, në rjusë kamë rrasë. Unë do rekrutoj, gëve. Në direkte rekrutoj.